Ajo është është një simbol i imi personal i dhuruar nga nona ime para 32 po vjetësh. Po prit, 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 dhe, dhe është dhuratë që ja kam dhënë nuses time për herë të parë. Ky ordineri këty, ky plera këtu, që e oh. shih këtë këtu, ky vazhdon akoma, ky vazhdon akoma se me u marrë me, me Me gjërat e mia personale dhe me ato që unë... Ti me bolin xhiro, bjeri që ka rushin, bjeri. Mos më krahaso bolin. Tash i Shëndrit, a pëlqen si ide kjo që thotë ky? Kot. Ideja më e mirë është me ecë ti me dalë living, me këshyr punët e tua, se na çave kryt me sabah. O Shëndrit, a ka mundësi me ta thonë historinë? O Shëndrit. Çfarë llafet me mëngjes? E, o Shëndrit. S'du me ni, Artan, me me mëngjes. Shëndrit, o Shëndrit. Vesh me o Shëndrit. O Shëndrit. Shëndrimet e mia i kam unë çdo ditë. O Shëndrit, dëgjo këtu, o Shëndrit. Dëgjo, si të duket një më kaq? Po du. O, si të duket, si të duket ty? Fal ani, fal. Kur ky ky kundërshtari jot që do me ia marr Brikenën ti, edhe me nda. Ky, se çu po është ti? E, e, si e mendon ti këtë gjë? Ma thuaj më burrit Shëndrit! E kuptove që je njeri i dobët, e kuptove që ti këtu mhm. ke ardhë thjesht për të ndarë dhe për të bashku çifte? Mhm. Ky është misioni jot. Nuk jam unë. Ja pys. Miro si duket ty Miro kjo? Gjo. Si duket ti e ki? A është gabim apo jo?